shumë të janë ato burime. Unë duhet të përmenë dy ose tri shumë shkurtimisht. E para frikën dhe Allahot, dhe madhnimi Allahot Azogjel. E din të se, kur dhe që të reguje mendje lartë, mbi kresët Allahot, kur dhe që padresisht i nënqman kresët Allahot, Allahot dhe përshnante. Andaj, ishte i kujdesim raport me Allahon, dhe kjo bënd tjetë modest. Ishte i bindu se, në qofë se, për hirë të Allahot të reguat modest, Allahot ka me ngrit. Dhe kjo bindje tje bënde që, të ishte modest. Gjithashtu, zemra tje pasër, pa ngarkesa, pa njolla, pa tendenca, caktuara, ndoshta ndikime të egos të njërë, të epsh të njërë, ishte i pasër. Ishte i thjesht. A ne sa ma e pasër zemra, sa ma e letë dhe ma e thjesht modestia. Sa ma e njëllosur zemra, për shambull, një zemr e njëllosur me mendje madhësi. Si ka mundësi të reflektojnë në modesti? Shte pa mundëshme. Fështire ka. Nuk mund të paramendohet kjo. Ose një zamër për shambull e mbushur dashuri për udheqje, për prijatari, për privilegje, për benefite. Nuk ka mundësi të modeste. Në qofë se është, edhe këtu ka interes. Nuk është original modestia e këti loj njërzor. Nësa pegamërësëm, kështë zamër të pasër. Nuk barë të synime caktuhar në zamër ati absolutisht. Nuk barte kur far tendenca është për të nënçmu, për të privu, për të uzurpu, absolutisht, ishte i lirë, ishte i liruar nga gjitha këto aspektet e errta që pengojnë zbatimin e lirshëm të modestisë. Dhe gjithashtu ajo që bën të modest pejgamberin, sasum krahas devosmërisë, krahas zemrës së pastër, apo gjithashtu ajo që bën të modest pejgamberin sasum ishte dashuria për njerëzit. I donte njerëzit. Dëshonte që me ta të kishtë raportet të dashuris dhe mshires, dhe dinte se kjo arrije vetëm përves modestis. Dhe sikur se ceka, aj që u hodhë në gjojnë dhe aputhi barkun, nuk e bënd të kërë për të kamufluar. E donin, ama sinqerisht e donin, me shpirë e donin, për asë një interes nuk e donin, subhanallah. Dhe ishë një gjendje që për te të bënin ditë që nuk e bënin për asë kënë mi këtë botë, me qka e fitoj këtë? Pa me modesti. Ane e dinte se në qofë se donë mi përfitu zemës e njerëzve. Don me koni ofër për njerëz. Dëshon të jesh pranë njerëzve. Wallahi duhet ta bësh modesti. Çdo formë e mendje mallësisë, çdo formë e arrogancës, çdo formë e dhunës, çdo formë e imponimit të epërsisë dhe superioritetit, të largon për njerëzve. Dhe jo vetëm që largon, por të bën të urrejtur nga ana e zemrës të njerëzve.